Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mësojeni sa jeni në kohë. Këto janë simptomat që shfaq trupi juaj kur vuan nga reumatizma dhe artriti. Reumatizma mund të prekë kyçet në të njëjtë mënyrë siç ndodh edhe me gjymtyrët. Ajo shkakton pirje, entje dhe dhimbje. Prekja e kyçeve nga reumatizma është e rrallë dhe jo e pazakon. Në fillim sëmundja niste kockat e gishtërinjve të këmbës dhe më pas shpërndahet te kyçet. Në këtë mënyrë sëmundja luan një rol pengues në lëvizje dhe shkakton një pareati të madhe. Në këtë video do të mësoni se si reumatizma mund të ndikoj te kyçet, simptomat dhe se si të zgjidhni problemin e artritit. Diagnostifikimi në kohë i shumë sëmundjeve bëhet më i lehtë nëse njeriu i veveshin trupit të tij. Tillë është rasti i dhimbjeve të kyçeve ose artritit reumatoid. Por çfarë është artriti? Kjo sëmundje ka të bëjë me inflamacionin kronik që prek kyçet dhe godet më shumë femrat se sa meshkujt. Artriti reumatoid është një sëmundje autoimunitare. Kjo do të thotë se sistemi imunitar i njeriut del nga binarët dhe sulmon organizmin e shëndetshëm. Një sulm i tillë kryhet nga rruazat e bardha të gjakut, që në vend që të stimulojnë dhe të sulmojnë bakteriet dhe infeksionet, ato godasin direkt indet të shëndetshme rreth kyçeve. Sëmundja është e menaxhueshme nëpërmjet medikamenteve. Simptomat kryesore të artritit janë: ndjesia e ngurtësisë. Kjo sëmundja shoqërohet me ndjesinë ngurtësimit të kyçeve, gjë që shfaqet që në mëngjes. Zakonisht njeriu e ka të vështirë të lëvizë kyçet. Nëse kjo simptom zgjat më shumë se 6 javë, rekomandohet të konsultoheni me një mjek. Dhimbja e kyçeve. Dhimbja është simptoma kryesore që karakterizon këtë sëmundje. Dhimbja në fillim nis te gishtat dhe më pas përhapet te kyçet, këmbët, shpatullat, ijet dhe gjunjët. Dhimbja e kyçeve të dorës është tregues i rëndësishëm i diagnostifikimit të kësaj sëmundje në kohë. Nxehtësia e padurueshme. Një gjë e tillë mund të mos jetë shumë e dukshme, por kyçet e prekura nga inflamacioni ndihen shumë të nxehta, sidomos në prekje. Zakonisht, kur kyçet dhe gishtat janë tepër të nxehtë, ato janë edhe të ngurtë. Entja. Në fillimet e saj sëmundjet shfaqen edhe me entje të kyçeve dhe gishtave të dorës dhe të këmbës. Ju mund të hasni vështirësi edhe në veshjen e këpucëve si pasojë e entjeve të këmbëve tuaja. Artriti si sëmundje pengon kryerjen e aktiviteteve të përditshme. Nëse ajo prek kryesisht gjunjët, ju mund të keni të vështirë të ngjisni ose të zbrisni shkallën. Lodhja është një shenjë tjetër e artritit dhe reumatizmës. Të gjithë njerëzit e prekur nga këto sëmundje ndihen tepër të lodhur. Lodhja është simptoma kryesore e shumë sëmundjeve autoimunitare. Humbja e masës muskulare është një shenjë tjetër. Nëse vini re një rënje të masës muskulare ose forcës dhe qëndresës, duhet të konsultoheni me një mjek specialist. Rënja e masës muskulare zakonisht ndodh një vit pas shfaqjes së sëmundjes. Ju do të ndjeni gjithmonë sikur jeni të sëmurë. Artriti reumatoid shkakton përtej dhimbjeve të kyçeve edhe ndjesinë të sëmurit. Njerëzit që preken prej tij ndihen sikur janë të sëmurë nga diçka më e madhe, sepse ndihet edhe të lodhur dhe në agoni. Gjithashtu kjo sëmundje mund të shkaktojë depresion. Shumë ekspertë thonë se depresioni është 2-4 herë më i përhapur te njerëzit të cilët vuajn nga artriti. Kjo ndodh sepse inflamacioni ndikon edhe në sistemin e tyre nervor. Dëmtimet të nervave, lëkurës dhe organeve do të jenë më prezente nga këto sëmundje. Inflamacioni prek edhe enët e gjakut dhe shkakton edema të lëkurës. Kur inflamacioni ndikon te nervat, gjymtyrët mpihen ose dobësohen. Njerëzit që vuajn nga dhimbjet e kyçeve janë më të rrezikuar nga sëmundjet e mushkërive ose sistemi i tretjes. Do të keni irritime të syve dhe të gojës. Ndonjëherë këto sëmundje shfaqen edhe me irritime dhe përtharje të syrit dhe të gojës. Artriti reumatoid shkakton inflamacion edhe gjendje të ndrydhur dhe shumë lodhje. Gjithashtu, mund të keni probleme të rënda me shëndetin tuaj nëse nuk e trajtoni në kohë
problemin e artritit dhe reumatizmës. Reumatizma shkakton inflamacion dhe ky i fundit ngurtëson kyçet tuaja. Sipas të dhënave, me kalimin e kohës, strukturat kockore të kyçeve mund të preken dhe të pësojnë ndryshime të përreshme. Për më tepër, reumatizma shkakton fërkime të forta mes kockave të ndërlidhura me kyçet. Zonat më të përhapura të këmbëve dhe të kyçeve janë pjesa e themrës, shputës, pjesa e sipërme dhe gishti. Me avancimin e sëmundjes, dhimbja bëhet më e fortë gjatë ecjes ose qëndrimit në këmbë. Po ashtu, këmbët bëhen sinjestre lodhjeve të forta, nyjeve kockore, kallove dhe problemeve të tjera. Përveç tyre, një person që preket nga reumatizma të kyçet, vuan edhe nga lodhja, temperatura e ulët, dobësimi muskujve dhe për të rënë nga pesha. Shkaqet e vërteta të reumatizmës që prekin kyçet janë ende pjesë studimeve, e megjithatë, kjo i ka ndaluar ekspertët të mjekësisë të zbulojnë trajtimet më të mira për këto probleme shëndetësore. Këtu përfshihet ndjekja e një aktiviteti fizik jo të rëndë, që dhe punën dhe përmjeson punën e kyçeve. Ushqyerja me produkte që lufton inflamacionin dhe medikamentet të rekomanduara nga mjeku. Duampirja është një faktor risku për këto probleme. Ndaj përfitimet e shëndetit janë afatgjata nëse e lini duhanin. Nëse doni që të mos vuani kurrë nga reumatizma dhe artriti, është shumë e rëndësishme të qëndroni aktiv në jetën tuaj të përditshme, të merreni me sporte të ndryshme, të bëni udhëtime dhe ecje të vazhdueshme, pasi në këtë mënyrë, kyçet tuaja nuk do të shkaktojnë probleme dhe do të jenë gjithmonë të shëndetshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Reumatizma është një sëmundje që prek kyçet, gjunjët, ijet dhe shpinën. Ajo shfaqet me dhimbje, deformime dhe vështirësi në lëvizje. Shkaktarët e sëmundjeve që prek miliona njerëz mund të jenë të ndryshme. Në këtë video do të merrni përgjigje të nevojshme për pyetjet kryesore në lidhje me këtë sëmundje. Reumatizma mund të prekë njerëz të çdo moshe, por ndikimi i sëmundjes ndihet më shumë me kalimin e moshës. Për shembull, në të 70-tat dhe të 80-tat regjistrohet një dëm më i madh i kërcit të kyçeve dhe ndryshimet morfologjike të kockave. Për para moshës 55 vjeçare, ndikimi i sëmundjes nuk e gjeni, por gratë janë më të rrezikuara pasi kalojnë në këtë moshë. Reumatizma mund të godasë në ije, në gjunjë, në shpatull, në qafë dhe në pjesën e poshtme të mesit. Hapi kryesor për uljen e këtij risku është mbajtja e një peshe të shëndetshme trupore. Mbi pesha është faktor risku për të rënë nga pesha dhe mund të zbusi simptomat nëse hiqni kilogramët e tepërt nga trupi juaj. Aktiviteti fizik sado i vogël garanton muskujt të fort dhe ulë rrezikun e dëmtimit të kyçeve. Sigurohuni që të bëni 10.000 hapa në ditë për shëndetin më të mirë të trupit tuaj. Në fillim të sëmundjes, ajo shfaqet me ndjesi të ngurtësimeve të kyçeve ose pjesëve të tjera të trupit. Kjo simptomës gjatë pothuajse 20 minuta pasi jeni zgjuar. Megjithatë, dhimbjet mund të përkeqësohen gjatë ditës ose në varësi të pozicionit të qëndrimit që ndikon te kyçet ose pjesët e tjera të trupit. Trajtimet fillestare kundër reumatizmës përfshin ilaçet e njohura kundër dhimbjeve, të cilat duhet i merrni me rekomandimin e mjekut. Trupi duhet mbajtur gjithmonë në lëvizje, por gjithashtu duhet jeni të kujdesshëm me ngritjen e peshave të rënda. Diagnostifikimi në kohë i shumë sëmundjeve bëhet më lehtë edhe në trajtimin e tyre. I tillë është rasti i dhimbjeve të kyçeve dhe artritit reumatoid. Artriti, kjo sëmundje ka të bëjë me inflamacion kronik, që prek kyçet dhe godet më shumë femra se sa meshkujt. Artriti reumatoid është sëmundje autoimunitare. Kjo do të thotë se sistemi imunitar i njeriu del nga binaret dhe sulmon organizmin në tërësi. Dhimbjet e gjymtyrve nuk janë simptome vetëm artritit. Në shumë raste mund të shfaqen shenja të tjera shumë përpara se të fillojnë dhimbjet. Ka dhe 10 lloje të ndryshme të artritit dhe secili prej tyre lidhet me një sër simptomash të ndryshme. Gjithashtu çdo njeri mund të përjetojë ndryshime të sëmundjeve të artritit. Përse nuk duhet të ignoroni më gjithmonë shenjat e tij,
pasi mund të keni probleme të rënda me trupin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.